Ditën e djeshme, tregtarët e frutave dhe perimeve kanë zhvilluar një protestë duke kundërshtuar transferimin e tregut në lagjën numër 18 të qytetit. Kryetarja e detyrës Bashkisë Durrës, Emiriana Sako, ka reaguar në lidhje me kërkesat e parashtruara prej tyre. Gjatë një deklarate për mediat, kryebashkiake shpjegoi se ky transferim është i përkohshëm, si pasojë nisjes së punimeve për rikonstruksionin e këtij mjedisi, ndërsa deklaroi se nuk do të ketë shtyrje të afatit. Është caktuar një vend alternativ për subjektet që duan të tregtojnë, ndërkohë që për aq kohë sa do të zgjasë riabilitimi i tregut agrobujqësor, tarifa prej 3.900 lekësh do të zbritet. Ne do të fillojmë punën me riabilitimin e markatës në qytetin e Durrësit. Është një premtim që ja kemi bërë qytetarëve, por është një investim i kërkuar shpeshherë edhe nga tregtarët që operojnë aty. Kemi marrë masat për të caktuar një vend alternativ për ata subjekte të cilat duan të vazhdojnë të tregtojnë në kushtet e punës së përditshme që kanë, por nga ana tjetër un kam dhënë një urdhër për të zbritur tarifën prej 3.900 lekësh për aq kohë sa do të zgjasi rikonstruksioni. Pra, vendi i caktuar për ne është një mënyrë alternative në mënyrë që ata mos të pezullohen nga puna. Nuk do të kemi shtyrje të afatit, pasi dhe në periudhën e shtatorit patjetër që ka para përgatitje edhe për vitin e ri dhe tregtarët kanë interes që të shesin në, do të thënë, kanë atë periudhën e pikut të shitjes. Kryebashkiake Sako sqaroi se pavarësisht kozgjatjes prej 113 ditësh të kontratës në bashkëpunim me firmën zbatuese do të reduktohet në 3 muaj e fati për përmbylljen e punimeve. Shpresojmë që punimet të fillojnë sa më parë dhe do të marrim dhe impenjimin që me firmën e cila do të bëjë zbatimin e punimeve, ta ngushtojmë sa më shumë këtë afat në mënyrë që mos zgjasë 113 ditë, sa i ka kushtet e kontratës për rreth 4 muaj, por ta çojmë ata në limitet e 2 deri në 3 muajve në mënyrë që t'i kthehemi normalitetit. Në kushtet që ne jetojmë sot është shumë domosdoshëm ky investim për të dhënë një shërbim më të mirë ndaj qytetarëve të Durrësit, por edhe për të pasur shumë kujdes me kushtet e higjienës ku tregtohen produktet ushqimore, kështu që është një vendim shumë i rëndësishëm dhe duhet që të fillojë sa më shpejt të jetë mundur. Përkaj, zona e përcaktuar ku tregtarët e frutave dhe perimeve do të kryejnë aktivitetin, është fusha e Rërës, ku do të mundësohet edhe një riabilitim pjesor. Kryetarja e detyrës Bashkisë së Durrësit ka dhënë detaje edhe për projektin e riabilitimit të markatës, si së pari do t'i shërbejë vetë tregtarëve e më pas çdo qytetari. Kemi caktuar një zonë në periferi të qytetit, është zona që quhet fusha e Rërës. Aty do të bëjmë një riabilitim pjesor, pasi është një zonë e cila nuk ka shërbime dhe tregtarët është me vullnet, ai që dëshiron që të shkojë dhe të tregtojë atje mund të pozicionohet. Në qoftë se nuk kanë vullnet për tregtuar atje, pastaj ne kemi detyrimin për të zbritur dhe tarifën, e cilë gjatë kohës ata nuk do të kenë mundësi që të punojnë. Ne kemi rreth 3500 metra katrorë aty që janë në pronësi të bashkisë, të cilat do të riabilitohen plotësisht. Do të kemi ndrimin e plot të mbulesës, do të kemi riabilitimin e shtrimit duke vendosë dhe kanalizime të uret barë dhe uret zeza, do të kemi riabilitimin e njëve sanitare, zonës e cila është mbyllur, do të ketë dhe një tip rrethimi i cili do të jetë pjesërisht i hapur në mënyrë që të bëhet edhe ajrose naturale, pra për kushte sa më të mira të tregtimit, kjo do t'i shërbej vetë në radhë par tregtarëve aty. Ne në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak miratuam dhe një fond të vogël i cili është vetëm për blerjen e pajisjeve të reja, në mënyrë që me përfundimin e tregut edhe pajisjet të cilat ata do të vendosin produktet e tyre të jenë të një standardi bashkëkor.